Presidenti sot ishte pjesë në ceremoninë e nënshkrimit ku Kosova u bë pjesëmarrëse e bordit të paqes. Çka do thotë kjo për Kosovën? Për Kosovën secili antarësim në organizata ndërkombëtare është i rëndësishëm, por ajo bëhet edhe më e rëndësishme dhe merr karakter historik kur flasim për themelim të organizatave nga aleatët tonë strategjik, në këtë rast Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është aleat që ka qëndruar pranë Kosovës në kohët më të vështira dhe vazhdon të qëndrojë me ne teksa arrijmë suksese të reja për vendin dhe për popullin tonë. Të qëndrosh pranë Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është edhe ndjenje përkatësisë. Kosova e ka zgjedhur rrugën e saj euroatlantike para një kohe të gjatë dhe me vendosmëri po ecë drejt asaj rruge edhe sot. Dhe fakti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë përzgjedhur Republikën e Kosovës ndër 20 anëtarët themeluese të para në këtë ceremoni të nënshkrimit sot tregon shumë edhe për vlerësimin që presidenti Trump dhe SBA-t kanë për Republikën e Kosovës dhe për rolin tonë në paqe. Kjo organizat, jam e bindur nga ajo që sot ndau me ne edhe presidenti Trump, do të jetë një ndër organizatat më me peshë në historinë moderne, do të jetë organizat e cilat do të bazohet në veprime konkrete që do i ndihmojë njerëzve në zona të luftrave, në zona konfliktesh. Natyrisht Kosova duke pasur përvojën e saj të ndërtimit të paqes, të mirëmbajtjes së paqes, të arritjes së lirisë, pavarësisë dhe demokracisë, është një ndër modelet më të shkëlqyeshme në historinë moderne se si duhet të ndërtohet shteti, se si duhet të ndërtohet paqja dhe si duhet të ndërtohen aleancat. Kështu që nga përvoja jonë kemi shumë çka të ofrojmë dhe jemi shumë mirënjohës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe presidentin Trump që Kosovën e ka përzgjedhur ndër shtetet që do t'i vnojnë themelet e kësaj organizate dhe natyrisht do të vazhdojmë të punojmë së bashku. Sapo të konstituohet kuvendi, kjo marrëveshje do të paraqitet po atë natyrisht unë do ta dërgoj po atë ditë, por pastaj varet nga agjenda e kuvendit. Shpresoj që urgjentisht deputetët e të gjitha partive politike do ta kuptojnë rëndësinë historike të kësaj marrëveshje duke i dhënë prioritet në ratifikim, sepse natyrisht unë jam e bindur që të gjithë e kuptojnë rëndësinë, por është shumë e rëndësishme që të jetë ndërvendimet e para të kuvendit të Kosovës dhe të ratifikohet, do thoya unanimisht, ashtu siç e bëri shumë mirë edhe Shqipëria sot, Republika e Shqipërisë, dhe jam shumë krenare po ashtu që së bashku me Shqipërinë jemi në këtë organizatë ndërkombëtare të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Para dhe pas nënshkrimit u vrajt një gjuhë e trupit shumë e afërt e presidentit Trump ndaj jush. Po ashtu i poli të diçka në vesh. A mund të dim se çka ishte ajo? Çka është çfarë i thatë? Ka qenë natyrisht vlerësim jashtëzakonisht pozitiv për rolin e tij, jo vetëm globalisht, por edhe në Kosovë dhe në rajonin tonë, dhe ka qenë do të vazhdimsi e bisedës që e kemi pasur në Kombet e Bashkuara me 23 shtator, një bisedë jashtëzakonisht pozitive dhe në interes të vendit tonë. Shtëpia e Kosovës tani ne duke vizituar ende nuk patet rast, por çfarë do thotë për Kosovën që ta ketë shtëpinë e saj në mesin e 25 shteteve të botës në forumin ekonomik të Davosit? Është hera e parë që e vizitoj sepse unë vetëm sot jam këtu në Davos, pra për mua është vetëm një vizitë një ditore, por nuk kam dashur të kthehem në Kosovë pa e vizituar shtëpinë e Kosovës. Është krenari e veçantë ku jo vetëm të arriturat e Kosovës, por edhe një kontribut jashtëzakonshëm i mërgatës sonë prezentohen këtu. Liderë të ndryshëm të botës kanë ardhur këtu, kanë dëgjuar për Kosovën, në mbi të gjitha për potencialin që paraqet vendi ynë, kështu që jam jashtëzakonisht krenare me këtë të arritur dhe dua ta falenderoj gjithë secilin që ka kontribuar në këtë sukses. Faleminderit juve.